Ne kthemi tani në transmetim të drejtë për drejtë jemi në rubrikën Opinion. Do të realizojmë një lidhje live me Katanian tani, një lidhje drejtë për drejtë Skype. Me ne në direkt Skype është gazetari italian Dario De Luca nga Meridio News. Ka qenë kjo media e parë e cila foli për arrestimin e Abilajve dhe për gjithë çështjen pastaj që nga Katania përfshiu edhe Tiranën. Mirëmbrëma, buonasera De Luca. Përshëndetje. Buonasera. Atëherë, për të sqaruar edhe publikun, do të realizohen pyetjet në shqip nga ana ime dhe përmes një përkthimi simultan nga ana e kolegut Parruca, do të kemi mundësi të komunikojmë me gazetarin De Luca. De Luca, është realizuar marrja në pyetje nga ana e prokurorëve shqiptar me tre të arrestuarit? Allora, sappiamo che gli interrogatori sono avvenuti. Dim që senza pyetjeve të treja u kryen. Due interrogatori si sono tenuti ieri, Dusanza, mentre quello di Moisi Abilaj è Dusa, io e Moisi Abilaj ndodhi sot në mëngjes. Çfarë informacion është ka? Çfarë ka arritur të mblidhet si informacion lidhur me këto seanca pyetjesh që janë zhvilluar? I nostri prokuratori albanesi. Non ho sentito la domanda. Si sa quali informazioni hanno potuto avere i procuratori albanesi? Allora, purtroppo non abbiamo nessun tipo di informazione sui contenuti. Nuk kemi asnjë informacion per fat keq per përmbajtjen e këtyre seancave plotësore. Por me rëndësi është që Abilaj u pyet nga ora 9 e mëngjesit sot deri në mesditë. Pra rreth 3 orë ka zgjatur përballja ballë për ballë e prokurorëve me Moisi Abilajn. Ajo e sotmja ka qenë përballja më e gjatë sepse dy janë zhvilluar ditën e djeshme apo jo? Sot ka qenë më e gjatë seanca? Era quella di oggi la più lunga delle tre? Da quello che sappiamo sì. Ancora le notizie insomma sono un po' frammentali. Ja, io që dim po, por ende informacionet që kemi janë të fragmentuara. Cili ka qenë prokurori që ka marrë në pyetje Moisi Abilaj, nëse keni informacion, De Luca? Quale dei procuratori è stato quello a interrogare Moisi Abilaj? Tutti e due o uno? Dovrebbero essere stati due procuratori. Duhet kënë qenë dy prokuror. Të prokurorisë të krimeve të rënda. Dy prokuror. Pra në të treja seancat e pyetjeve edhe dy të ditës djeshme edhe asaj ditës sotme të dy prokurorët kanë qenë ata që kanë asistuar, nuk kanë qenë seanca individuale. Dy prokuratori sono sempre stati loro a fare tutte e tre gli interrogatori, di ieri e di oggi. Sì, dovrebbero essere stati sempre gli stessi. Po, duhet kanë qenë. Potremmo riuscire ad avere dei dettagli tra qualche ora, non so, forse tra qualche giorno, perché comunque gli interrogatori pas disa orësh ose pas disa ditësh mund të kemi informacione të tjera. Pyetësorët janë mbaruar para pak, kështu që duhet janë sekrete, kështu që duhet presim që të kemi informacione të tjera. Edhe një pyetje, sepse në fakt informacionet sigurisht e that janë fort hermetike, madje nuk ka informacion dhe duhet të presim. A është përmendur në dijenin tuaj ish ministri i brendshëm Sajmir Tahiri? Si sa se l'ex ministro dell'interni Sajmir Tahiri è stato nominato durante questi interrogatori? Diciamo ci potremmo andare con l'intuito, nel senso che sono venuti qui i magistrati per l'indagine su Tahiri, quindi sicuramente le domande avranno riguardato la sua figura. Pa tjetër që pyetjet duhet kënë bërë me të dhe akuzat që kanë të bëjnë me atë, pero non si sa ke informacioni hanno potuto avere i nostri prokuratori, po nuk dihet që informacioni është morën, jo, akoma jo. Këtë akoma nuk e dim. Po përpiqemi që të gjejmë pra informacione, po akoma nuk kemi. Ndërkohë, De Luca, nesër është seanca gjyqësore për tre të arrestuarit në Katania, apo jo? Çfarë informacione ka lidhur me këtë seancë gjyqësore? Kur nis ajo? Il processo verso la banda Abilaj, no? A Catania, il processo di Catania. Cosa ci aspettiamo per domani? Allora, domani
oggi è fissata alle 15, quindi Noron 3, Noron 3 mas dite do të filloj procesi. Mosia Bila është i akuzuari kryesor. 14 persona do të paraqiten para gjykatës gjithsej. Udhëtimi di domani sarà un'udienza transitoria. Do të jetë një seancë transitore. Sepse pastaj do të merret për çështje burokratike, do të jetë një tjetër gjyqtar që do të nisë procesin, ajo nesër quhet një seancë kalimtare, një seancë transitore. Ne të falenderojmë për këtë lidhje të drejtë për drejtë De Luca që ishte. De Luca, la ringraziamo, questo è tutto quello che sappiamo, vero? Sì, al momento questo sì, è, sì. È tutto. Grazie, grazie mille per il tempo e per le informazioni, grazie. Grazie a voi e buon proseguimento di programma. Kishte pra, biseda me gazetarin Dario De Luca, dim që janë kryer të tre seancat, sot ka qenë me Bilajn më e gjata, gati 3 orë, nesër në orën 3, veta Bilaj dhe grupi i tij dalin parpara gjyqit në Katanë. Ndërkohë që dje janë zhvilluar 2...